3 milion e 100 mil lek të vjetra. Në Shqiprin ton, po e theksoj për sëri, pensioni minimal është sa askund tjetër në për Evropë, është vetëm 80 mil lek të vjetra. Imaginoni, të jeni pensionist dhe të jetoni me 80 mil lek të vjetra. Pensioni mesatar, pa i atyre njerëzve që ka kontribuar një jetë në skemën e sigurimeve, në qytet, jo në fshatë, se në fshatë është akoma i ulët, është 150 mil lek të vjetra. Unë bëra një raport shumë thjesht, edhe më dilte që rroga e deputetit do t'jetë sa 39 pensione minimale. Rroga e deputetit do t'jetë sa 21 pensione mesatare. Ky është skandal i pa dëgjuar ndonjëherë në asnjë lloj vendi. Unë bëra ca krahasime me vendet e zhvilluar dhe thash, ore sa dreshin paguhet deputeti në Itali, edhe sa është pensioni minimal në Itali. Më rezultoi që paga baze deputetit në Itali është 5.000 euro. Pensioni minimal në Itali është 600 euro. Bëni pjestimet edhe do ju dal 8 apo 9 fishi i pensionit minimal është paga deputetit. Në Shqipëri është 39 fishi. Në Shqipëri është 39 fishi i pensionit minimal. Një deputet sot do të marrë rrogë 6-7 herë më të lartë se rroga një polici. Polici, bashkëqytetari ynë polic bën punë, ja shikoni, është këtu me ne. Janë të lodhur, tani janë hije, pastaj do jenë diell, do djersiten, do vi shpirtin majtë hundës, kanë fëmijë për çuar në shkollë, kanë 1.001 shpenzime e prapë se prapë paguhen apo s'paguhen 500 mijë lekë. Po aq janë rrogat e mësuesve, rrogat e njerëzve thjesht. Shkoni në përfasoneri. Shkoni në institucionin ku punon edhe drejtona i Halabaku që hyri pak më herët. Pyesni sa janë rrogat e kasierëve. Pyesni sa janë rrogat e punonjësve të supermarketit dhe do vini re që ato rroga janë skandaloze. Janë 10 herë më të ulta se sa paga e deputetit. Ku mund të qëndrojë ky vend? Si mundet që në këtë vendin tonë ketë kaq shumë pabarazi, kaq shumë padrejtësi? Shpjegimi është shumë i thjeshtë. Ata që na qeverisin nuk duan t'ja dinë për popullin. Ata që na qeverisin ndihen aq sigurt saqë edhe mund ta 10 fishojnë e jo vetëm 2 fishojnë rrogën e tyre. Ata mund vinë mas një javë dhe thonë, nuk ju pëlqeu 3 milionë, e vëm 10 milionë, e vëm 15 milionë. Pse jo? Do gjenë edhe një shembull nëpër botë, do thonë në Amerikë, do thonë, kush e di, senatori e ka rrogën mbase 10.000 dollar. Hajta bëjmë edhe ne 10.000 dollar pa pyetur fare për pagat e punëtorve, për pensionet e pensionistëve e për shumë çka tjetër. Kjo nuk është një ndarje. Kjo nuk është një ndarje midis qeverisë dhe opozitës së vjetër. Po ta vini re, ku shkon puna tek parat, ata janë bashk. Ku shkon puna për të vjedhur, ata janë bashk. Ku shkon puna për të shkatruar shtetin ligjor dhe demokracin, ata janë bashk. Ata bëjnë si kur zihen, sepse duan pozicionin dominues në tryezën e korrupsionit. Mirë po ata vjedhin bashk, ata abuzojnë bashk, ata korruptojnë bashk, ata nuk kanë fytyrë bashk. Në këtë kuptim, ata janë e kundërta e shoqërisë. Ndaj ne i bëjmë thirrje të gjithë popullit shqiptar që të ngrihet në protest, të revoltohet, të kthej dorë, sepse nuk jetohet më kështu. Shqipëria po zbrazet nga njerëzit. Shqipëria po zbrazet nga njerëzit e punës. Shqipëria po zbrazet nga studentët. Shqipëria po zbrazet nga rinia. Hapësira publike dhe pasuria publike në Shqipëri po vidhet dita ditës. Dhe të vetmit që gëzojnë në këtë vend, të vetmit që gëzojnë në këtë vend janë oligarkët dhe pushtetarët. Po ata nuk do t'i gëzojnë për shumë kohë parat, sepse parat e tyre janë produkti hajduturisë, janë produkti abuzimit, prandaj ato para në mos sot nesër, në mos nesër, pas nesër kanë për t'ju mbetur në fyt. Mallkimi i këtij populli do t'i shoqëroj deri ditën e fundit e veprimet e këtij populli do t'i vendosin para përgjegjësisë një orë më parë. Ne nuk ndalemi deri në pikën ku të gjithë korruptuarit, të gjithë maskarejt, me pushtet e pa pushtet, në sferën politike apo ekonomike, të përballen me ligjin dhe të përballen me të gjithë pakënaqësinë dhe mbledhjen e popullit shqiptar.